Kandidati i opozitës Belind Kliçe premtoi ndëshkim për çdo abuzim me taksat e qytetarëve të Tiranës në 8 vitet e fundit. Gjatë një takimi me banorët e Farkës Petreles e Baltushkut, Kliçi deklaroi se duke filluar nga incineratori e deri tek tenderimi i vogël, të gjitha do të shohen në prokurori. Ndaj sipas tij, rivali socialist Rion Veliaj ka shpërsuar tonet në këtë fushat. Nxjinse e di mirë që unë do hap letrat në bashkinë e Tiranës. Do hap letrat për ata që kanë shkel ligjin. Duke filluar nga incineratori i Tiranës. Do të shkoj ke incineratori i Tiranës për t'i treguar gjithë qytetarëve, a ka incinerator apo jo? A përpunohen mbetjet tona? A digjen dhe prodhohet energji elektrike apo jo? E nëse kjo nuk ndodh, do anullohet kontrata dhe do shkojnë para ligjit gjithë ata që kanë shkel ligjin. Kliçi akuzoi për korrupsion kreun e bashkisë dhe në lidhje me menaxhimin e ndërmarrjes ujësielës kanalizimeve. E sipas tij, kjo është arsyeja pse banorët e zonave rurale kanë probleme me furnizimin me ujë. Po pse e paguajnë UKT-n? Sepse ish drejtori UKT-s, banditi që është në bashkinë e Tiranës, Mariglen Qato, ka morë 25 milion euro, 29 tendera nga UKT-ja dhe bashkinë e Tiranës, ndërkohë që duhet sigurohet ujë në pishën për ju. E bën dot ai kët pa lejen e Rion Velis? Po si ka mundësi që Arben Maloku, në Kasall, në Tapiz, në Dritas, në Zollherr, që më shkruajnë çdo ditë njerëzit që po blen vota, ndërton 5 kate pa leje, në hyrje tregu të çam. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë takoi edhe personat me aftësi ndryshe, të cilëve u shpjegoi se synon të krijojë më shumë vende pune për ta. Ndryshe nga praktika deri tanishme, ku lejet për kioska ambulante jepen nga bashkia në këmbim praktikave të klientelizmit, e të bizneseve të mëdhaja, Bashkia e Tiranës do të bëjë një plan të vendosjes në të gjithë territorin e Bashkisë Tiranë, të 100 kioskave të reja në pika kyçe dhe stacionet e reja në zhvillimin e Tiranës, të cilat do të jepen vetëm për personat me aftësi të kufizuar. Kliçi premtoi se 5% e administratës së Bashkisë së Tiranës do të ketë të punësuar qytetarë me aftësi ndryshe.